you? Missed you. I saw you in Kur ju pash Harvard tek Kennedy shkolla School Kennedy of në Government. Harvard për qeverisje, It was kemi a diskutimi lecture. qartë. Yeah, thank Folet you. shumë për OKB-n, më You kujtohet talked se kur about keni a qenë lot about ambasador në UN. OKB, ju I ishit i remember fortë kundër when you used to OKB-s. be A ambassador ja to UN, you vlen were që të tough. tërhiqesh nga OKB-ja sot? Is it worth it to Ju e dini withdraw kur from UN? Jean Kirkpatrick ju drejtua Well, me atë when Jean pyetje, ajo Kirkpatrick was ndaloi asked that pak dhe question, tha. she paused for a moment and then said, "No, it's not worth the trouble." E kjo mendoj se përmbledh Which I think diçka. about sums it up. Unë nuk kam I haven't ndryshuar as changed my pak views at pikpamjet e all mia për sa i on përket how sa jo ineffective efektiv janë the organet key kryesore të political vendimmarrjes politike në decision-making OKB. bodies are at the UN. Unë thjesht mendoj se I duhet just think you kuptosh have to ku janë recognize interesat where e there are Amerikës në US disa nga interest in a agjencitë number of the specializuara. specialized agencies. Zgjidhja ime për My problemin e solution to the OKB-s UN është të problem bëhen të is to gjitha make all kontributet nga të contributions gjitha from all qeveritë member anëtare, governments totally tërësisht voluntary, vullnetare. Në rather vend than të what asaj, they call assessed që ata i quajnë contributions, where kontributet normally the përcaktuara, US pays ku normalisht SBA 22% of paguan the cost of every 22% të UN kostës së agency çdo budget. agjencie të Whatever the OKB-s. budget is, we pay Pa marrë 22% parasysh of it. çfarë And është that buxheti, is like an ne international paguajmë tax on the 22% United të tij, States. We don't dhe get kjo është si një value for the taks money. ndërkombëtare So mbi we should Amerikën. decide, and Ne everybody nuk else should marrim have the mbrapsht same vlerë për parat që same hedhin. right. We'll pay Pra, what we ne think duhet is vendosim worth dhe të gjithë të membership in the tjerë duhet different kenë të njëjtin të organizations. drejtë. Do you think Ne that Trump was do të right on paguajmë his atë që speech? mendojmë se ja vlen Well, I për think antarësimin në a lot of what he said organizata të about the ndryshme. UN, A mendon se I Trump would kishte agree with. A drejt lot në of atë the rest fjalim? of it I could hardly Se unë understand. mendoj I se wasn't shumë nga sure ato që tha exactly what ishin points he drejta. was getting at. Unë do të And pajtohesha I don't më shumë think nga pjesa it tjetër helped e him tij. or the Gjatë country fjalimit pothuajse nuk kuptoja. because I think Nuk isha he i looked sigurt like he didn't saktësisht really për know çfarë where he pikash po was or fliste. what he was speaking Dhe nuk about. He mendoj did se everything i but talk ndihmoj about atij why ose vendit Tylenol is bad for ndërkombëtarisht, pregnant women. I mean, sepse that mendoj had se been a couple days duke before. sikur nuk e dinte But mirë ku it's ishte those are ose the për kinds of çfarë po speeches fliste. that I think Ai bëri gjithçka give people a përveç se lack të of fliste confidence that we're Tylenoli është i under dëmshëm për steady gratë shtatzane. leadership here, certainly in Duhet them foreign se kjo affairs. kishte ndodhur disa ditë më parë. It looks like Por janë Republican llojet e Party fjalimeve is që unë mendoj se u totally japin under njerëzve Trump. mungesë besimi Do you që think ne that kemi party një of urrëqe Reagan të and Bush qëndrueshme is këtu. going to survive or Sigurisht, not? në çështjet e Yes, jashtme I definitely do. I duket mean, sikur I Partia think Republikane Trump may be është plotësisht controlling nën the Trump. Republican agenda at the moment. Ambasadora The mendon se president, that's Partia e Reagan fairly dhe Bush do typical, të whether it's a jetojë. Republican or Democrat in the Po, White House. unë But I don't think that means definitivisht Trump mendoj has kështu. fundamentally Dua të them, changed the Republican mendoj se Party. Trump mund I të think kontrollojë there's a lot agjendën of republikane resistance në to këtë many moment of si the things he president. does. Kjo But është the mjaft tipike, politics are qoftë such një that it's very republikan hard for apo Republican demokrat members of kështin e bardhë. Congress to stand up Por and nuk mendoj criticize se him. kjo do And të he's thotë been që Trump incredibly ka lucky ndryshuar në because the mënyrë Democratic themelore Party Partinë is so Republikane. ineffective. Many people Mendoj are se ka really shumë asking the rezistencë question, ndaj shumë is the gjërave prej këtij Democratic që ai Party bën. going to survive? Por politika Because është në their mënyrë që only të jetë shumë e energy vështirë and për antarët enthusiasm comes from the republikan left në wing of the Kongres të Democratic ngrihen Party. dhe And ta I think that kritikojnë. would be Ai ka a big qenë mistake for jashtëzakonisht me them and fat for the sepse country, for that Partia matter, Demokrate if they moved është kaq further e in pa that aftë. direction. Shumë njerëz Do po you think the pyesin me të vërtetë Department of Justice pyetjen a is do të changing mbijetojë Partia their Demokrate paradigm? sepse After vetë the energji Nixon dhe entuziazmi i tyre vjen nga I krahu didn't remember any president to give orders to the Attorney Amerikën. General. Is Unë it mendoj se going është një to gabim tjetër, por unë damage a lot parashikova America? gjithçka fatkeqësisht në fillim Well, të I think vitit it's 24 another mistake. në But librin I tim për forecast media, all this unë unfortunately thash se mendoja se nëse early Trump do të rizgjidhej, 2024 in the ai do të forward sillte një to the president të paperback edition of my hakmarrës. book. I said I Dhe kjo thought është if ajo që Trump ka were bërë. reelected, he would bring Nuk është a vetëm në trajtimin retribution e presidency, Departamentit të Drejtësisë, and por that's edhe what he's mënyra done. se si ai It's sillet in me not just kryetarët e dealing with the qyteteve, Justice Department, guvernatorët, but me how pyetjen e he deals prerjes with fondeve qeveritare për mayors programe and të ndryshme. governors, how he Kjo deals është, with si thënia e një question diktatori of latino-amerikan, cutting government funds to diku different rreth programs. mënyrës It's se si the saying qeveria of ti funksiononte. Ai tha, of a Latin për miqtë e American mi, dictator gjithçka, once për about how armiqt, his government ligj. was run. He said, Dhe kjo "My duket friends, sikur është everything. administrata For my Trump. enemies, the law." And that looks a Pse lot po e like bën the atë? Trump administration. Duke shkuar Why is doing that, going against kundër his armiqve të enemies, tij just politik, to shift vetëm për të the vendosur agenda of agjendën e dosjes Epstein files? Epstein, He apo thjesht i pëlqen he shumë likes a lot të to put vendos people njerëzit in prison. kundërshtar në burg. Well, I think it is Mendimi certainly in im part to është se divert kjo attention from the padyshim është Epstein files. pjesërisht That's për one përqendruar reason vëmendjen the nga House of dosja Epstein. Representatives has not come back Kjo është in një from arsye its pse dhoma e from its Kongresit nuk recess është kthyer së fundmi recently nga
pushime, because sepse if nëse e they bëjnë, do a një new antar I ri I zgjedhur, member një zgjedhjet elected in a pjesme, në javën by-election parë, a week do or të so ago vetojë will be sworn dhe in, ky and do that'll të be the jetë votimi I majority vote to shumicës release për the ta zblokuar files. dosjen epstein. I don't think Trump Nuk really mendoj has a vërtet se philosophy. Trump ka një I don't filosofi. think he
even Nuk does mendoj se ai policy ma the di way bën we politik normally në understand mënyrë that se word. si I ne think that normalisht he kuptojmë views këtë fjalë. everything through the Mendoj prism se ai of shikon personal gjithçka relations, përmes and prizmit të that marrëdhënieve explains a lot personale about the dhe kjo retribution shpjegon effort. shumë rreth I përpjekjeve don't për think that he hakmarrje. read your book, but Nuk mendoj I se ai think e ka that lexuar he librin didn't tuaj, want your book por to be mendoj se ai published nuk before dëshironte që elections, I libri think. juaj të publikohej para zgjedhjeve. Right. Now, he tried to stop E mendoj publication, tani went se to si court ai u over përpoq that. të ndalonte botimin. And Ai shkoi he në gjykat lost, për këtë. and he Ai said, humbi there's a lot of dhe tha classified që ka shumë information in the informacion book, të but then he said, klasifikuar në if he libër, wants to publish por it after pastaj the tha që election, nëse okay, but not dëshiron, before the election. mund So that tells you ta everything right publikosh there. librin pas zgjedhjeve, Ambassador, can you por explain jo to me para something? zgjedhjeve. Kështu US që kjo State tregon gjithçka. Department is put in a hold Ambasador, a mund të më on shpjegosh diçka? strategic Departamenti Amerikan i partnership with Shtetit Kosovo. tha se po What does vendosin it një mean? pezullim Well, për I'm not firmosjen e sure partneritetit that they know strategjik me what it Kosovën. means Çdo thotë kjo. necessarily. I mean, I think Unë nuk jam i sigurt nëse ata the vetë lack of e din attention to the domosdoshmërisht se Balkans, çfarë do të or thotë really kjo. many Mendoj që areas of mungesa the e world vëmendjes is ndaj really Ballkanit becoming more and ose ndaj more shumë zonave apparent. të tjera të botës po bëhet The gjithnjë më with the dukshme. Secretary of State also Me being the sekretarin National e shtetit që Security është gjithashtu Advisor with the këshilltar i staff sigurisë of the kombëtare National dhe Security me stafin e Council Këshillit dramatically të cut. Sigurisë Kombëtare të There's just reduktuar not the ndjeshëm, coordination thjesht nuk ka among the koordinim different nëpërmjet departments and departamenteve agencies that dhe deal with agjencive të national ndryshme që security in the merren me White sigurinë House. So kombëtare në things Shtëpinë e happen, Bardhë. and it's not at all Pra gjërat clear ndorin that dhe askush whether nuk e this ka is të a qartë nëse presidential ky është një decision, vendim whether it's presidencial, the State Department, vendimi i whether Departamentit it's të some Shtetit, bureaucrat in the State apo i Department or the ndonjë Defense burokrati në Department. Departamentin e And Shtetit it's really it's ose në begun to cause Departamentin e trouble Mbrojtjes. already, and I Kjo think ka filluar të shkaktoj unfortunately probleme the të mëdha. prediction has to Mendoj be se it'll cause more fatkeqësisht trouble as do të time goes shkaktoj më by. shumë probleme me Do you kalimin e remember kohës. that land swamp, A e Kosovo mendoni and tani Serbia? për shkëmbimin e Lately trojeve they are diku në saying Kosovë dhe that it was Serbi? Merkel Kohët e that fundit po stopped thonë se it. ishte I don't buy Merkel that. ajo që e ndali. Well, I Unë can nuk dua ta tell you, at besoj. least while I was there, it was Mirë, not unë mund America të that them se stopped të it. paktën My ndërsa view was unë isha atje në that administrat, nuk that ishte obviously the Amerika two ajo që e parties had to ndali come away shkëmbimin e trojës. satisfied with the agreement. Nobody was Mendimi going im to ishte se force sigurisht që të something dy on them palët from the duhet të ishin outside that they weren't dhe të prepared to dilnin të accept. kënaqura me Now, a lot marrëveshjen. of people in the Balkans and Askush a lot of people nuk do in të Western dëgjonte Europe diçka said mbi we ata can't nga have jashtë land që nuk swaps ishin të because that përgatitur means të pranonin. the Tani shumë entire njerëz në history Ballkan dhe shumë njerëz në Europën Perëndimore thanë the që nuk Balkans mund të after kemi the shkëmbimin e breakup of trojës Yugoslavia could sepse kjo do change, të and you thotë could e have gjithë historia e border Ballkanit shifting pas everywhere. My përbërjes response Jugosllavisë to mund that të was, ndryshojë we're only dhe mund talking të ketë about zvendosje one kufish case kudo. where the two parties Përgjigjja have ime to ndaj agree. kësaj It ishte doesn't se po flisnim legitimize vetëm për any një other rast land swaps kur të anywhere dy else palët on duhet the bien continent dakord. of Europe unless the Kjo parties nuk involved legjitimon agree. asnjë shkëmbim trojësh For tjetër me kudo personally, I në like kontinentin America e to be Europës, involved, not përveç se Macron, nëse not Merkel palët in e Balkans, përfshira because bien dakord. we don't win any. I don't know if Ambasador, you saw personalisht mua më pëlqen something. që It was Amerika in të jetë e Copenhagen, përfshirë, jo Albanian Prime Macron, Rama jo Merkel në was Ballkan, mocking sepse me ata ne President fitojmë Trump asgjë. about the peace Nuk e di between a e pe Azerbaijan diçka and në Albania. Kopenhagen, kryeministri And shqiptar Macron was tallej me laughing a lot. presidentin I don't know Trump if you saw that. rreth paqes midis How Azerbajxhanit dhe the Shqipërisë Trump's brain dhe Macron reacts qeshte shumë. if he sees that thing. Nuk e di a e pe, si If reagon somebody mocks druri him. Trump nëse shikon diçka të He tillë. doesn't like it. Obviously, he doesn't like to be Ai nuk laughed pëlqen at. që ta But tallë. this is Por kjo this is është what happens çfarë when you ndodh know kur as ti little as Trump di aq does. He pak couldn't get it sa straight. It Trump. was Armenia Ai and nuk mund ta kuptoj Azerbaijan and sakt. the Ishte Caucasus, Armenia dhe whose war he Azerbajxhani stopped. dhe Kaukazi, And luftën e the war cilëve e between ndaloi, apo lufta ndërmjet Kosovo and Kosovës dhe Serbia, another Serbisë. war he stopped Një that tjetër nobody luftë knew që e was ndaloi për të even cilin being askush fought. nuk But e it di all se po zhvillohej. it all fades Por together. He gjithçka wants the Nobel zhduket. Peace Prize. Ai dëshiron çmimin Nobel për Norwegians will paqe. announce the prize on E dini se Friday. I norvegjezët think do he's të a shpallin think he's çmimin a little premte. nervous he's not going to get it. Mendoj se ai është pak I just nervoz. say for your Mendon listeners, se nuk the do ta Nobel marrë Peace çmimin. Prize rules, which Thjesht are do on të their them dëgjuesve website, tuaj, say you have to be ai dini nominated for the rregullat për prize çmimin Nobel no për later paqe, than të January cilat janë në faqen e 31st tyre of të the year in which internetit. you want to get it. Thuhet se duhet So të that jesh meant Trump was nominuar only për çmimin president for 11 jo më days when vonë the se deadline 30 was janar, met, so he 31 wasn't going to janar i get it vitit në anyway. të cilin dëshiron të marrësh. At Kjo do të Charles thotë se Kirk Trump ishte vetëm funeral, he says president that për 11 ditë, I don't forgive kur my afati opponent. I hate my përfundimtar u përmush. opponents. Pra, ai nuk do ta marrë gjithsesi. But the problem is he watches only Në Fox News. I funeralin e don't think Charles he saw Kirk ai the tha mocking që of Rama. unë nuk i fal I'm not sure kundërshtarët about e it. mi. I urrej kundërshtarët e
Well, I think he'd be more irritated at Macron than anything else. Ai ka nevojë të merret me Macron has çështjet his e own tij në difficulties Francë. in France, as we can see. He Pa just e had his goditi më latest fort për government këtë. last for 12 hours. Por So mendoj se Trump do he të needs to ishte tend to më his i affairs irrituar ndaj in Macron France. se sa ndonjë But gjë it's not tjetër. Macron, he let him on Macron ka New vështirësitë York e veta në Francë. Si States. mund ta shohim, ai sapo pati qeverinë e tij të fundit vetëm Is për he 12 changing the policy
Ai kanë towards nevojë të merret Ukraine? me Because now çështjet e he's tij saying në Ukraine Francë. can win, or is just rhetoric? Po ai e goditi Macron, e lan rrugët Well, I e New think what Yorkut të Trump is famë. actually trying Po, to do is pull a back from ndryshon his politika involvement ndaj in Ukrainës sepse Ukraine. tani ai po He thotë se said during Ukraina the mund të campaign fitojë. he would make Apo kjo peace është thjesht between një Russia and retorik. Ukraine in 24 hours. Po, mendoj se Nobody ajo që believed Trump po that, but now përpiqet he's had over vërtet 8 që të bëjë months është të and tërhiqet has nga not had përfshirja any e tij në Ukrainë. success. So I Ai think what tha he's gjatë really fushatës saying se do is të bënte good paqe luck to midis both sides. Rusisë dhe Ukrainës I'm për going 24 to orësh. go do something Askush else. nuk e Now, he besoi. did say a few things that were Por tani helpful in kanë kaluar terms of mbi 8 muaj, continued military nuk ka assistance, patur asnjë maybe sukses. additional Pra mendoj military se ajo assistance që ai po through thotë vërtet European është NATO fat në varë members to për të Ukraine. dyja palët. I hope that Unë do të continues. I shkoj think it could të be bëj diçka critical to tjetër. Ukraine being Tani ai able to tha disa maintain gjëra its që ishin position, or dobishme maybe në even lidhje get me to the ndihmën point where they ushtarake could të start vazhdueshme. pushing the Russians Dofta back. ndihmë ushtarake Ambassador, shtesë do you think that përmes de antarëve të facto NATO-s për Ukrainë. Secretary of State is Shpresoj që Witkoff të vazhdoj. and not Mendoj se mund të jetë Rubio? kritike për Ukrainën që And mund what të do you ruajë think about pozicionet, D. ose Grinell? ndoshta Is edhe he të arrijë në involved to pikë ku the mund të fillojnë Trump të shtynin court or rusët just përsëri. playing around Albanians and Ambasador, Serbians? a mendon se de facto Well, I sekretari i think a lot shtetit of është people are Witkoff dhe trying to Rubio? get Trump's Çfarë attention. mendon për There is word that Dick Witkoff Grinell? will be A është ai leaving përfshirë në his oborin e Trump informal role at the apo end of this vetëm luan year. pazarën e So shqiptarët maybe të Serbë? Rubio will be allowed to be Secretary of Unë mendoj State, se but shumë njerëz I po noticed përpiqen të in tërheqin the vëmendjen e Trump. negotiations in Ka Cairo fjalë se over the Witkoff do Gaza të lejë Strip rolin that e are tij jo happening formal now. në fund të Witkoff vitit. is Kështu që accompanied by ndoshta Jared Rubio do të Kushner. lejohet të jetë So sekretar maybe shteti. Jared's going to come Por back unë into the vërej se administration gjatë after negociatave në Witkoff Kairo leaves. Who për rritjen e knows? Gazës, që po ndodhin tani, Is that a good Witkoff sign or është i bad one? shoqëruar nga Jared Well, I Kushner, think it's kështu a që bad one. ndoshta I mean, I think Jared do të kthehet në the problem administrat many Americans pas see is largimit të Witkoff and Witkoff. his son Kush e are di? doing business while A është Witkoff kjo një is in the shenjë e mirë apo e region. keqe? The Unë Trump mendoj se është e family is keqe. doing a lot of business in the region, all the while supposedly carrying out U.S. government policy. And the distinction between their private activities and their Më public kuptoni, mendoj se activities problemi has shumë been amerikan. extinguished, which is not a Duket se good thing. Witkoff Do you think, dhe Ambassador, i biri that Trump po these bëj people, biznes, Kash ndërsa Witkoff Patel, është në Pat rajon. Bundy, Familja are going Trump to po suffer bën shumë biznes në rajon. the next administration the same thing Po, they are doing to ata you, mund ta to Kami përjetojnë and dhe the mendoj others? se ky është një Well, problem i they vërtet could, për shoqërinë and civile I në think Amerikë. that's a real problem Tani for Trump gjithashtu mund të dalë civil pas society tre, in America. duke Now, i falur Trump could gjithë dhe also gjithashtu. go out the door by Mendoj se kjo është pardoning all of pothuajse them po aq too. e I think keqe that's sepse almost krijon një as cikël bad që duhet because thyet. it Nuk sets ka up a cycle justifikim that needs to be për broken. There's no politizimin e excusing Departamentit të Drejtësisë. politicizing the Department Nëse of mendon Justice. se If Biden i that's bëri what he kështu, thinks Biden atëherë did, duhet korrigjuar. then correcting it Duhet të has to mean nënkuptoj diçka something other tjetër, than making it përveç se të bësh politicizing worse. politizim më të keq. Ambassador, last Ambasadore, one, I know po, you're Qeza. busy. Kisha I had shumë many fytyrë telefonit calls duke më and thënë, a saying, ka is frikë your miku friend juaj Ambassador Bolton? Bolton being Jo, i afraid? thash. No, man, Me mbetet it's bukur. Reagan's party and Bush Është party. ikona Bolton is e never partisë Reaganit dhe partisë Bushit. Right. Well, we're E going to drejt. get through this. I wish Do I ta could kalojmë talk dhe këtë, about do it more, doja but the time të I mund know. të flis jam I'm shumë, por nuk not, flas për çështjen. I'm not intimidated. Unë nuk jam i friksuar. Të Thank you, falenderoj Ambassador. You have all Keni mbështetjen e supporters of real shqiptarëve të vërtet Albanians që duan that demokracinë dhe loves the Partinë Republikane. democracy and the Republican Party, real one. Well, thank you very much. We'll stay in touch. Have a nice day, sir. Trump was only president for 11 days when I the see. deadline was met, so he wasn't going to get it anyway. Well, at the Charles Kirk funeral, he says that In France. well, he slapped Macron. He let him on New York streets. So, Yeah. is it changing the policy towards Ukraine? Because now Kudo në Shqipëri.